Kjo gjendja pas stuhis që patëm në krushe, në rovec ka pasë, tash se s'ka rrinë, do të me qyre në internet ka pasë në në tjera. Tash do dole a ka fushët pokë, dhe po a i ka dëmtuar aspecet që shika si. Tu jemi në kompleks memorial në krushe. Po, Aleksandr. Jo, Aleksandr, dhe degja ka thëj. Bagajma ndra në pasë të vijë. Se i sfeqit. Esh një kua ka godit. Po ati që s'karo ma shumë.